Ushtari bon si të mafjes shqiptare në burgjet greke, pse donin të vrarë Eno Matën. Eno Aleksandër Mata dyshohet se ka qenë shënjestra atentatit në Vlorë, ku mbeti i vdekur Soti Raqmi Hillaj dhe veta i u plagos. Mata është një emër i njohur në Greqi pasi akuzohet se bashkë me Mikel Brahimajn vran avokatin grek Zafiropoulos, për llogari të një biznesmeni grek. Sipas mediave greke, biznesmeni donte të vrarë avokatin për shkak se mbronte shtetin grek në një skandal me qindra milion euro. Mediat greke raportonin aso kohë se biznesmeni grek ishte porositur mafjen shqiptare në burgjet greke për këtë vrasje, duke përmendur dhe emrin e Klodian Lekoçajt. Brahimaj u arrestua dhe vuan dënimin në Kordialo, duke qenë i akuzuar se ishte një nga personat që theri arbër bakon me thika, kurse Mata u largua për në Shqipëri. Pas largimit, Mata kreu një grabitje në Greqi, duke lënë dhe një letër ku shkruhej: "Grabitës jam, por jo vrasës. Sa i përket çështjes së avokatit grek, jemi të dy viktima. Unë ditë mbaj përgjegjësinë time. Nëse do ta dija si do të shkonin punët, nuk do të bëhej kështu siç u bë. Por unë vjedh, nuk jam vrasës", thuaj në letër, ndërsa në fund ishte shënimi. Maradona këm shpejti. 32 vjeçari shqiptar është rritur në qytetin Arkadia në Greqi dhe ka luajtur futboll në ekipin e këtij qyteti. Shokët atë e thërrisnin Maradona shqiptar për shkak të aftësive të tij në futboll. Kujtojmë se vrasja e avokatit grek ndodhi në 12 tetor të vitit të kaluar në Athinë. Shqiptari Mikel Brahimaj është arrestuar si personi që qelloi për vdekje avokatin dhe ka pranuar krimin. Ndërsa Eno Aleksandër Mata u aratis drejt Shqipërisë pas ngjarjes. Duket se dikush e do atë të vdekur duke porositur kështu dhe atentatin.